Presur në llogara, bllokohet qarkullimi. Moti i keq ka prekur të gjithë territorin e vendit. Në llogara, veçanërisht, prej breshërit të rënd, është bllokuar e gjithë lëvizja e automjeteve. Në fotot e mësipërme duket e gjithë rruga e zbardhur prej sasisë së breshërit të rënd dhe autobuzët që kanë ndërprerë qarkullimin.